Tani vetëm ky, vetëm një shtëpi është në këtë fshat? Jem kanë boll dhe sa po sa kërkush, na i ka marrë bota e Evropa. Pse nuk bëjnë fëmijë tani? Po pse me i ba? Me hi n'gjynah me ta? Pse? Jo, he burrnesh, po duhen kondita fëmija. Edhe për zotin, një sen s'e kam prej shtetit, as prej kurkuj, vetëm prej burrit. Edhe krahëve të tu. Edhe me krahët e mi, sa të mund punoj. Je i virgjër ma? Me vërtet? Po, po. Me ka me për nesa. Nuk është. Ja. Fukara jem kanë të mjetë. Janë ka rob shumë këtu. Mhm. Nuk ka puna për mu, do, s'ka kërku kurgjo. Pa. Nuk është kollaj se Kollaj shumë. Varet se çfarë të mira ke bërë, po ke bërë të mira të del shpirti kollaj, po mos Po, kesh po. bërë të mira Po, po. të del me të del me Po, po. Me lut, me lut krasë. Po për çfarë është njohur përpara? Për korrupsion. Korrupsion. Për korrupsion. Ah, sa sa ta Nuk ka që ju vjen kështu një herë një Jo, javë? jo, jo, s'ka njeri. Jam prit të zot. Prit të zot Po ku keni rrezikun. nevojë për gjilper si e bëni bëni vetë? A? Gjilper. Duhet me marrë hapa, me pi me mush stomakun me hapa, gjilpanën në mush me kul vetë, mirë s'mujt të shnet. Kur ke fëmin, ke jetën, kur s'ke fëmin, s'ke jetë asgjë se na tanë dheut jemi. Ta Nuk i besoj. vjen kurkuj në mend për ne, se jem gjallë, hiç, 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 hiç. Ta na ka le tradita, ne mos me qërmon le, na s'jetojmë. Ja. Edhe i kena i bajmë gjanat për smarit. Për... Berishën, prit e zot rrezikun. Pse? Jo shoqe, Babë eme i këti e kanë marrë në krah. Prej këtu e qërë në, në Koplik. Sa larg për këtu? Prej këtu? 3 ditë, 4 ditë. Oh! O me Lediona, që do shkelja një ditë në këto gurë, nuk ma kishte marrë mendja kurrë. Mirë që kemi ngrënë mëngjes të mirë. Se, u lodhe. Oho! Po, e gjetëm rrugën. Më duket se kjo rruga na nxjerr. Tek shpia direkt. Po... Ishalla s'po na kap shi. Uh. Të më dëgjoni të një time. A të kam thënë që do kalosh mirë. Shera, ku më pa lodhje s'ka? Ishalla s'ka ndonjë qen të lëshuar. Dhe i duam këto fshatrat kështu të thella. Kemi dalë në livadh, po jo tek shpia. Çfarë është kjo? Goric? Leti? Tan. Po ti nga i di këto? U sa bukur. Unë kur shoh fusha. Ah, jemi këtu më duket. Oh! Jo, jo. I ka nde. Ku je? Ku të futem? Këtu! Jo, po këtu s'dal dot unë. A ja ku është kjo, Lesa? Lesa i thonë derës, ha? Ec mo ti tani. Ik pra më lërat. Djali keq. Fusha. Hajde! Hajde! E kuptoj që jam njeri i mirë. Hajde! Hajde! Ku shkoi ai zotëria? Ku të futem? A hapet kjo dera? Hapet? Si je? Mirë faleminderit. Të ha qeni? U lodhëm. Po marrim fshatin tuaj të bukur. Po ky ça bën këtu? Sa i qeshur është shyqyr o zoti ma. Dëgjo të të them diçka. Je njeri i mirë apo jo? Je njeri i mirë? Okej. Prit mos u mundo se e hap vetë. Rri aty. Hajde. Ne bëjmë një emision. Bëjmë emision. Emision në fshatrat. Në fshatra. Po, po këtë fshatin këtu nuk e di kush fshat është. A je, po? A je mërzit? Jo, mos kemi ardhë për qejf, kemi ardhë për hall. Se mbetëm aty në rrugë. A na prisni në shpi? Ha? Ha, ta e shka pele? I prisni miqtë në shpi jo? A jeni turista? Jo. Që? Kemi ardhë pra për punë. Çfarë punë? Edhe mbetëm aty në rrugë. U prish makina? E. Po. Si t'ja bëjmë? Nuk s'kom, s'kom gjë me rregullu makinën. Jo, më po, po. Dëgjo, unë jam Lediona, edhe bëj emision në fshatra. Edhe është herë e parë që vij në zonën tuaj këta. Mm. Dhe fjalët që më thanë, a mund t'jep aty? Ma jep pak dorën? S'besoj të më mbash dot, po. Hajde, hajde. Edhe, hajde të rrish edhe ti më, hajde të rrim këtu. Prit. Opa, opa, të dalim aty më mirë, të jemi rahat. Këtu. E, sa pamje të bukur që kemi. Si quhet ky fshati këtu? Kozhnjë. Si? Kozhnjë. Kozhda. Kozhnjë, kozhnjë. Kozhnja. Kozhnjë, kozhnjë. Kozhnja. A, sa bukur. A, mos të thonë gjë ato pse e more këtë vajzën brenda. Jo, për vajzën nuk më thonë gjë. Ajo është gruaja? Ato... Ikëm! Ikve, të Pafshim! O, sa bukur këtu! Po pse, rri, rri, mos ki merak, se do vi të ndihmoj dhe unë. Edhe po thoja që, unë bëj emision në fshatra. Edhe kur thashë që do shkoj në Malësinë e Madhe, më thanë shko pa merak, se janë njerëz shumë bujarë, dhe njerëz shumë mikpritës. Se tani kur shkon në një zonë të huaj që nuk e njeh, ndihesh pak siklet, e kupton? Ai po na nxjerr në kamerë, po do na nxjerr shumë bukur. Bukur për zotin. A i takojmë ato? Hajde, shkojmë aty. Mos të thonë gjë. Kush? Ato gjë, ato në shko me mua. Ato gruaja gjë. Mos thotë që gruaja e ka. Mirë se ju gjeta dhe punë të mbarë. Si e, o, shyqyr takova njerëz të qeshur. Ju thosh? Hajde, do t'ju them një histori. Si je? A, po ti gruan e paske të bukur shumë, që çfarë sysh ka. Si je? A jeni lot? A i gjaju? Ë, jo, ti ngjan babit. Ha, bëra mirë që erdha? Po, shumë mirë. Ju bëra kështu me kamerë që atje i thash hajde se do ngjitemi. Jo, nuk jam turista unë. Ë, nuk e di nëse e ndiqni emisionin tim. Bëj një emision në fshatra. Po, po. Lediona, A Lediona jete? se nuk se nuk ngjaja? Sa u duk ty fije. E bukur, e bukur. E bukur? Ha? A ju kanë Big Brother? Po, kam qenë. Po, po, ti kuzja ime. Ashtu, a? A, po, po. Kur e do, ti s'e kam pa mo. E shef që kam ardhur në vendin e duhur. E shef, Sa mirë. Mu duk? ë, kur thash që do isha dje në Dukagjin. Me të drejtën u mërzita një çik se nuk më pritën dhe shumë mirë. Dhe- Shumë mirë, a? Jo. Do, po, ti. Ti andeje? Jo, jo, më pej. Jo, jo. E di që ju e ndani shumë veten nga ata. Po, po, po. Dhe ken, kena edhe kushurin. Po lëmë kushurin kam punën e vet jetën e tyre. Tani çfarë po bëni? Çfarë po mbillni? Na, jem të bë gati për patate. Patata. Patate. Po ka dalë barë shumë edhe. Do A të shumë lësh thjesht. Ë tani vetëm ky vetëm një shtëpi është në këtë fshat? Jem kanë bëllë, sa po s'ka kërkush, ne ka marrë botë e Evropa. Na i ka marrë gjithë. Po, më det thonë. Po si i bëhet kështu? Po ne çfarë bëjmë këtu? Ju keni ardhur herë që të Me qoftë. mujtë të marrë nej lipur, nej harush, nej ujk, nej sen që me marrë në foto. A ke? Ha? Ka? Po ka sot dush. Ka ka rusha? Ha? Ka ujq? Ka ko. Jo, Gjithë harush. ka s'ka. ko. A të fle këtu sot? Ha? Të fle këtu sot? Tje? Po. Ku dush? Të fle do me thënë. Ku dush u vjet? Sa të mirë jeni, mashallah. Dhe Diona më e mira më. E ma dha dorën aty, më ngjiti, i thash, a je njeri i mirë, tha, po, tha. Ë, më tregoni pak çik për fshatin tuaj. Po shkon ti. Ha. E bjeri au di ça. Ça? Asnjë gjë s'duam. Po, pini diçka. Unë dua vetëm muhabet me ju. Jo, me pi, pini diçka se... Nuk dua, unë pi raki. Ha? Pi raki. Çfarë raki keni? E thane. Oh. Sa raki thane kam pirë dje, o zot. Dëgjo, vetëm më tregoni pak për fshatin. Domethënë, këtu kanë qenë shumë, janë larguar. Normal. Ë, domethënë, sa shtëpi kanë qenë më përpara? Jetua? Jetu jem kanë 35 vjet. Jo. Okej. Jetu e jetu një shtëpi Një një shtëpi jo të aty. keni të I vat, mos u got ti vat. S'fol mirë, me rrallë. Mhm. 35 vjet jem kanë tash jem na. Se na ka dalë vajza kena martu me vetë Lezhë. Në Lezhë? Po, na ka dalë me am. Mirë. Me na një muaj i fije. me Vajza, ta lum kush ka vajza. Botë sa kush si vajza. Kjo është ndim të gjithë kush qoftë me jetë për si vajza. sa. Po, po, për djem të bënit namin dhe gjuanit pushkën ju atëherë, se për ne thoshin na vajzë. A tradita. E, tradita, po ne gjithmonë nuk na keni dashur. Ja, mos let pa mashkull. Ashtu po. Temeli i shtëpisë, Mhm. ai temeli i ku. Aty është, ë? Aty, aty do të punet, aty do të rritet. Sa fëmijë ka? Vetë se kam pas katër fëmijë. Dy Okej. vajza, dy djem. Ti kesh me I jetë. djali më ka dek, Ah. 16 vjeç. Më ka rënë korrent. Më Vjen keq. Çfarë më bën? Mhm. Jeta i ka. thanë. Jeta i ka edhe njeriu duhet bëhet i fortë se s'ke ç'a bën. Normal, se Se s'ndryshon. Dek ka herë, ta 17 vjet më ka dek. Më duhet me jetu, kam ma ka lënë Zoti na fakën. Kjo më ka dek. Tjetra vajzë më ka Qa pesë fëmijë. Pes. Pes. Po tani s'bëjnë me Po fëmijë. pas tri vajza, e mas tri vajzat i kanë lënë dy binjak. Djem. Po djem. O sa mirë, sa bukur. Atë na një shtu është puna, pesë fëmijë ka, djali më ka i vajzë. Dëgjoj, po tani pse nuk bëjnë shumë fëmijë? A? Pse nuk bëjnë fëmijë tani? Po pse me i bë? Me hinë gjynah me ta? Pse? Jo, he burnesh, po duhen Duhen kondita punë me fëmija. rrit. I fëmijë me pas jetu, Po në atë kohë si Nuk kanë mund Po, po na është ulë popullsia. Po, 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 me ba po po sin, ma se gjithkush ka për vetin. Apo interesohet shteti për ty, ja? Jo, more Se si din kush Jo, më kush shteti interesohet. A ju ka ardhur ndonjëherë Interesohet, po. shteti? Jo, jo, Po interesohet. Ka ardhur ndonjëherë shteti këtu ti më thuaj të vërtetën. Sa- Shtetit ka ardhur ndonjëherë këtu? Ja, asnjëherë. Po si është interesuar? Nuk u një aty. Si është interesuar? Qyre pas të vetë të kom si vojë, si janë të vojzën, që është e emja ty të kom si vojzën. Faleminderit. Se i, e nanë se e babë sillet, i. Vetë jam gati sakat jam, se jam me Polon jam, keq pesë naza kam për jashta, ma që i kam. Me gazet shkoj e vive, S'po shtu me. truni na ka letra dita, që deri që të mesim ja të ne, nuk mund në na pa ba diçka. Edhe për zotin, një sen se kam prej shtetit, as prej kurkuj, vetëm prej burrit, me Edhe pense. krahëve të tu. Edhe me krahët e mi sa të mund punoj. As janë koj kujna. Edhe me një sman ku, më shkon ma gjata ke e punë, burrin- s'kryre kush gjë. Ke burrin pensionist. Nuk pensionin e ka E ka për pensionin e mirë? E ka pensionin e mirë? 100.000. Po ç'a të bësh me Ha? 100.000? I laçe i kafe. Por s'na kanë lënë krah. A të grejnë? Do më japin për krye plak, jo. Krah. kështu. Krye plak. Kanë lënë shumë. Qa, qa ke në dorë ti? E ka pas 70.000 lekë ka. Çfarë ke në dorë? Qa ka në dorë? An, të dëgjosh ankesat e gruas. Ka me së nuk ju neve. Po. S'ke gjë tjetër, ja ka e shrama. Asim zot. Ka tjetër. Apo shënë. Ko ta ankohesh edhe ti? Gjithë mirat i keni këtu. Po besa ta na Për sa këto ajri po. Qa kemi mirë këtu? Ajrin e pastër. Ajrin pa lek, ujin pa lek, dritat hajt mo, gru pa lek, Jo, për drita në e fusin Jo ka për herë. drita na fusin ka heron. si ja fusim? Në rrajnë mirë. Si ta raj? Po vdes. Si, si ta fusim se unë nuk e di. Janë kamp për vetin. Është në kamp për vetin. Ai që janë kamp atëre. Mos u ala, na, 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 mos u anko se ta heqin atë. Mos e fol shumë. Bravo qoftë se e ka pedan, as mos ta ndjej hiç. Ja. Fare. Bravo. Sa e ke kempin? 900.000. po. Si gjë sa më. Asi sa. A mbyllet goja për 100.000 lek? Ja. Ashtu. Dëgjo, e di ç'a doni me pi, tu pi. Ti m- mos më bëj mua si sikur do më japësh ndonjë gjë për të pirë, e di çfarë i thash? I thash ka mbet më ka lënë makina, po si t'ja bëj ta unë se rregulloj dot. Je kryeplaku, duhet më thoje çfarë ke nevojë. Po çfarë të kish nevojë? Për çfarë jena? Jeni shumë të mirë. Uh, unë kënaqem se unë shkoj në shumë vende në Shqipëri dhe mjafton që unë i shoh njerëzit që qeshin dhe kënaqem për Zotin. Jo, që kam qesh një po, ishte. Një theth, më shumë sot. O të lumtë goja, hajde të përqafoj një se kisha nevojë për fjalë të mira. Kjo më e mira. Faleminderit shumë. E pesi tati s'më the që je më e mira. Isha të më duk, po kur nuk nuk ka se ka televizori se kisha. Po pra jam më e bukur live. S'kam tjetër në dorë veç gruas, tha. Po, vetëm grua. Dëgjo, qendër shëndetësore s'ka shans. Si ja bëni kur sëmureni? Një aty rrim, o, o të desim ose të çohna. Po, po sa të vijë ambulanca, më. Po, Dëgjo, kanë thënë një fjalë që e kanë thënë saktë që ne na ruan Zoti. Ne ne s'kemi faj për çdo gjë themi o Zot, o Zot më ruaj, se s'kemi ne, jemi në mëshirë të fatit. Po le, moj pse se le të, çfarë e ke? Po daj. Daj, hajde daj e fol këtu ti. Hajde daj. Shprehu. Prej, që kam ra prej shkambit. Kam ra nga shkambi. Mhm. Jam çuar në kom, e kam shkuar vetë në kom të mia dhe dhe te shtëpia. Po Tani çom. Kjo tregon që ke qenë mirë, përderisa ke ikur me këmbët e tua. Po tregon se jam qenë mirë, po menja, menja, menja njerit. Kishe merakun e mendjes. Meraku i nënës i fije, meraku i prindve i fije, atëherë edhe pa mujt, edhe pa mujt. Shakas, përtej shakas, ku shkove të merrje mjekim? Kurkun, kurkun. Jo, jo, prit, kur ka rënë nga shkambi, ku shkove të merrje mjekim? Po si u mjekove vetë? Mjekove vetë, te shpia. Aha. Mëse, se u mjekua. Pse qesh motra, mor burrë? S'ka pa ju që më thoni pse i ngacmon, ajo po të ngacmon. Jo, kjo, kjo. Shkojnë të... Ke martuar? Ja, ja. Sa? Po, fatkeqësia. Sa lidhje ke pas në jetën tënde? Sa lidhje ke pas? Lidhje? Drejt që më rrë, sa lidhje të kam pasur. Jo, të burrë, nga bëj dhe ku të durë. Ha? Drejt që din? Ke pas shumë, ha? Jo, jo, s'kam pas të duhet valojnë. Se je i je i virgjër ma. Me vërtet? Po, po. Sa vjeç je? 60. 60 vjet dhe i virgjër ma. S'ka shans në botë. Nuk beson. As unë jo. S'ke beson? Jo. Shko kështu te shtëpia kam kënë, s'kam kam i kënot. Këtë pyes atje unë. Ajo më në shmet. Po këtë pyes unë tek shtëpia, ku e di pse pishën të kam mbajt ajo ty? Ha traft. Ha traft, traft. Traft e mira traft. Ne se s'po të ngacmoj me për. Nuk mund. Ti si kryeplak që je. Çfarë keni në dorë ju kryepleq tani? Çfarë ju kanë lënë për ankesat e fshatit për? Për ankesat e fshatit jena në dorë më po. S'ka tash, fshati është shumë... Është braktis? Ka braktis shumë i të ka një. Domethënë, çdo pleq. Këtu janë vetëm dy shtëpi? Na dy jemi. Vetëm ju të dy që po, jetoni këtu. Tri kulla. Na po, kem po, Ku janë larguar më shumë? Do e kam djalin në Amerikë. Aha. Kurse edhe ky që ka shtëpi. Ta janë në Itali, në Greqi. Jo, në shtëpi, një ky që ka shtëpi këtu ka në Amerikë vaj. Se është nana e vetë motra i ka në Shkodër, rrinë në Shkodër. Së dalin, tash dalin verës këtu. Që thua është është në një fshat shumë i thellë, jo. Jo, jo. Se është, ka pamje shumë të bukur, e vetmja gjë nga rruga kryesore që po bëhet, besoj, me sa pash. Rrugën e kanë punu mirë, po. thonë, do me keni në asfalt, thonë, po se pale, po be keni në belavë. E ke menduar ndonjëherë që të largohesh këtu të shkosh tek fëmijët? Po jam kënë, në Amerikë. A të rrihet në Amerikë? Atje kom nejt, të ndihmi, dhe s'kom ja. marrë tash. Nuk ju rrihet, a? Atje kom nejt, dimi. A të merr malli, Për dimën kom nejt. Të merr malli për vendin? Po, Me mujt, ja të vdes, no. Ja të di e dekun. Ja, thonë Amerika, Amerika, po prapë. Amerika, Amerika, për nesa. Nuk është. Ja. Po dihet se duhet me punu kur shkojsh në Amerikë. Po, duhet të punosh, nuk rrihet më. Jena ne tre muaj dhe s'jena kënaq me djalë. Kam prindrit e mi kur shkojnë tek vllai apo motrat e mia, nuk ju rrihet, nuk ka si shtëpia. Ja, ja, s'rrihet djalë. Po, unë ju kuptoj shumë mirë. Daja vazhdoi punën, u mërzit shumë me pyetjen që i bëra, e kam prek në pikën e dobët. Daja! O Daja, të përqafoj të kam shumë xhan për zotin. Të kam xhan. O, knaqa. Prit, prit. Ajde, ku të futem çik aty? Shko, ej, shko, shko vjera. Mbajin çik këtu. Po ta le këtu. Shko ja vjera, ndaqin këtu. Apo vini me hongër fishen. Po, po, Bukë e djathta që të jetë. Qatë në në ullin. Por, zoti. Hajde këtu, hajde. Hajde bëjmë kush bën më shumë. Kush bën më shumë? Ha, prit, prit, mos e bëj me hile. Prit, pra. Prit, prit, një sekond, një sekond. Më mos e bëj me nerva, mor burrë. Hajde, kush e bën deri këtu më shpejt. Ha. Po po e kemi trafitën do. Na, pse futesh tek pjesa ime? Po ku më futu? Ha pra, na. Po ti sa të si të fut. E bëra mo. A e bëra? Për zotin kështu të dha mesi. Është e lodhshme. Ja dorë. Ej, Po mirë. Apo një të shkë më hangër flipo. Jo, jo, po, kemi ngrënë, për zotin. Dëgjo, hmm. ti punon këtu kryeplaku rri shikon, a? Jo, punon edhe këtu. Ashtë a e, a me tromboz, ka tromboz në kamën. A, sa kohë ka? A e smu, tash 30. Është rrinë ilaçe. Nuk mundet se Jo, jo, duhet kujdesesh shumë për veten. S'është për punën? Zotë është kemë shku, se me ka dy shokë. Dy shokë, a? A, sa mirë. Me të pas lezet, me na pas lezet. Fukara jem kemë të mirë. Jam ka rrokë shumë këtu. Mhm. Nuk ka puna për mu, do, s'ka për ku kur jam. Pa. Jena ka fukara i por. A di cila është e rëndësishme? Po. Që ju keni shkuar shumë mirë me njëri tjetrin. Të evladin e kam pas që jo s'më kanë thënë kurrë. Bravo. Një di me dy vajza si i kam pasë. Gjithë s'ka, çdo natë s'ka të skrullat. I kam pas për veti. Është shumë për veti. Se imagjino ti jesh i varfër, edhe të kesh edhe grindje në familje, është shumë e keqe. Po. Je më besimtar. Po. Edhe ja di vlerën jetës më mirë. Për zotin, kur po them që më bash e voj, shi ku janë ti. Las bash bash, i se që nuk jam kanë edhe jam i blesën për të them se duhet. E di të kuptoj. Ka qenë dhe kohë çikë e vështirë, po, shumë por ka pas të mira sepse ka pas moralin, ka po. pas respektin. Po, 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 me familjen. Ndërsa tani është tani është bërë tjetër, është bërë jetë shumë e egër. Shumë e vështirë. Shumë e vështirë. Ne, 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 shumë, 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 Jo, mi se s'ka gjë, shi, shi, se sa punon, mashallah. Jo, mos ka gjë atletet. Emrin si e kisha? Vat Gjelaj. Vat. Vat Gjelaj. Po Vat, si është në kohën gjithë ditën këtu, vetëm duke po, punuar? Më ka një mua. Herë punoj, herë. Nimon mua. Nimon motrën. Po. Bravo. Nimon, si qaj thëmë nimon. Që më bon? Këtu vetëm me bujqësi, a? Kështu... Bujqësi, me blegtori. Blegtori çfarë mbani kryesisht? Dhi. Dhi. Jo, Okej. na e kena hiç. Dhi, mbani. Po ju s'e mbani dot. Jo, besa kem pas nga 15 kohë. Aha, për vete. Për vete nuk Po ti? Dhi. Ik me të Jo. djalin. Dy të rëmët kohra kem. Po Punë në fshat të është kjo. Këtu është bari që të s'kem që bëjmë. Bari, bari u që, që është bari u? Që të dy të rëmët të kohra dele në sëlli, edhe të me qitë për pikë t'ja me të shihet vetë si është veni, Mhm. kanë dalë me marrë dushkun atje në majet, e kanë gjithë ato, ku kanë marrë dushkun, edhe edhe kanë unë gjeth, Gjeth. dushk, Po, po, e kuptoj dushkun. kanë marrë E kuptoj. atje e kanë unë atje të të kompleksi atje, Okej. Po për Edhe çfarë unë. përdorin? për bakti, Për bakti. për dhit, Okej. në kooperativë. Po kështu ujin, ujin e ka dhënë Zoti këtë. Ka, a? Ujë kena bërë. Ujë kena bërë për edhe këta, Kena bërë. s'di gjë ç'a bëjmë me ta. Po për drita kur është tani dimri? se- Dimri s'ka dritë, Shumë keq. S'keni? S'ka Se vje kush mrapa? si bin kush mbrapa, fare. Po si rini pa drita? Jo, na Po, drita. Ti kena, i godisim vetë, po vetë. Godisim vetë. I rregulloni vetë. Rregulloni vetë qysh. Me pas me ardhi kush për shembull, Po. njeri paret me të rregullu, po s'vjen kush as interesohet kush. S'interesohet kurkush. Ja. Marrin paret, Si ka ardhur kjo Komuna? kohë Marrin shumë? paret. Ha? A je dakord me mua që ka ardhur koha e antivlerave? Dakord, që të thush ti? Jo që them unë, si e shef ti këtë realitetin tani, e kupton? Realiteti është se s'ka, s'ka kur vet ardhunët të fshati. Kur vet ardhunët? E kanë lënë jashtë vëmendjes. Ka është jashtë vëmendjes. Janë braktisur fshatra, po braktisur qytetet, a? Po, Janë Po të- fshati të- sidomos që qytetet. pa fshatin s'ka jetë, Jo. se i ke gjitha perimet, Një këtu gjitha... mërë është tash ti motër. Shkodra ka qenë me Klimenin. Po. Se e kem çu baktin në Shkodër, e kem shitë ata kanë dhënë sa kanë dashur vet. Po. Në atë kohë. Edhe na kem na kem mangër që në në më thonë baglet e baktivet, të jetën. S'kem s'kem pas tjetër rrugës në me baktin, Vetëm baktin. nëse në dekë me në cofë se me dekë është kollaj. Me me cofë, si baktia. S'kem pas tjetër rrugë. Pra po thua keni vuajtur, a? Vujtur. Kem vujtur. Për kohë që është ken, kem vujt na. Se nuk kanë ditë me vujt. Bab, asgjysh as katërgjysh këtu. Kem tokë në Gusin që kem pas tant. Ata le që kanë kanë një shtet për atje kem gu- tokë na në Gusin. Okej. Kam kushit në Gusin, kanë tokën tonë ata atje. Një, jo një, ka shit pjesën e vetë, por pjesa jonë është pa shit. Më shkoj në tokë teme, në Gusin është, nuk di ku është toka. Pa i ke letrat. Shkom letrat kur gjë, kam shkuar për me kufinit tash dy herë. Ashtu, a? Po, për me kufinit kam shkuar dy herë, atje i bjeshk e shkuar në Gusin. Me kë jeton ti vlla? I themi me vllanë. Me vllajin këtu. Po, Këtu. vllajin, Këtu, këtu. Nuk e mendoni ndonjëherë që të largoheni ku të shkojmë? Ku të shkojmë? Ne e kuptoj. Me vra vetin, një këtu ngëllë, na lumshin kraht. Me dek i tunë. Cof, se me dek është kollaj. Është mirë me dek për me cof. Jo, më do vdesim kur të na ketë dhënë ai lart, se të vdesim. Me cof, Lërë qof. Me dek, kujta si me fjet. me vdek. A kollaj thot me dek, nuk ka kollaj me dek. Nuk është kollaj se Kollaj shon. Varet se çfarë të mira ke bërë, po ke bërë të mira të del shpirti kollaj, po mos Po, kesh po. bërë të mira Po, po, të del të del me po, po. Me lut, me lut krasë. Po, është është kollaj me me ardhë ditë, po do të marr, do të marr daj. Me shotë, po vano me dek. A do? Do të marr, do të marr më shpesh se i vini, i fije, këne në zonë tonë. Dëgjoj ti, vlla si ky nuk ka, shi si vjen të ndihmon. Po, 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 për- po për zotin. Për zotin e madh, Po, po, në madh. kur do ta shoh? A? A, të gjithë, po e di. E di më re kom po, po. Do dalësh, do kënaqesh, po sidomos në TikTok do të vendos sa muzika të bukura. A pa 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 pa. Na thuaj një për kozhnën, na di me qit kozhnja, është janë atë E di di, e di. Ha kë këngë do. E je kam rrëti. Kozhnjë jo në herin, Ha? prit na prit të Jo, sfillim. se unë nxeja nga rruga aty. Edhe kështu. Hajde bëjmë një çik mua bëj. Na ke sjell për të pirë, a të lumsha unë ty. Sa mirë, bë- po më shikoni që atje, qa menduat kur më patë, si tatë? Jo, nuk e di si mu ju thash. Unë ja bëja me dorë Jeta kështu. jonë thuaj, thash, nuk janë. Thash si i thuaj, po për ty. Që dalin, dalin alpinistët. A vinë shumë, ka raste Po. që mbeten edhe vinë në, në darkë? Ja, ja. Jo, a? Ja, ja. S'ka. Vin natët, rrinë dhe ka 12 dhe kthehen. Okej. Dëgjoj, ma thoni edhe njëherë si quhet fshati? Ku është një? Gozhnja. Për çfarë njihet si fshat? Për çfarë është njohur përpara? Për korrupsion, Korrupsion. për korrupsion. Ah, sa sa ta për zotin tha se the për korrupsion. Korrupsion që sa mundin bajnë, që mu bon. Po, po zotën na lën. Që kjo akuzon burri për korrupsion? me mue? Po besha ka se të gacmoj dhe ty, se qa korrupsion ka bërë ai? Po ty kam shumë respekt se je burr. Edhe për shëndetin, ruhu, kujdesu, Që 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 i një mirë. Ja u bëftë zoti mbarë inshallah. Ja bëftë zoti mbarë, ke shëndet dhe kujdesu për gjendjen që je, e paç gruan sa male, sa këto male se e paske shumë të mirë dhe më tha një fjalë shumë të bukur që para atje. Tha kam shkuar shumë me burrin, tha si shok kemi qenë. Domethënë ishim të varfër, tha, po kemi shku shumë me njëri tjetrin. Po më na mirë fort kena. Për zotin, kjo është shumë e rëndësishme. Po ti, ku ke ti? Nuk pi ai se është në punë. Po, po, bre. Gëzuar. Po, ta të Gëzuar. Po i thoja kështu, jeni aq rahat i thash këtu sa keni ajrin që këto keni nevojë për të parë njerëz, por ë keni këto gjëra të Kena mira. nevojë për shumë Se po i gjëra. thoja shiko Mm. sa mirë e Mm. ke fytyrën, ndërsa ne po plakemi para kohe. Normal, normal. Jena Problemi kryesor është po, mjeku. Mjeku. normal. Nuk ka që ju vjen kështu një herë në Jo, javë, jo, jo, s'ka njeri. Ja, prit të zot. Kush mrapa? Sa për Prit të zot po ku keni rrezikun. nevojë për gjilper si e bëni bëni vetë? A? Gjilper. Duhet me marrë hapa, me pi me mush stomakun me hapa, e gjilpanën në mush me kul vetë, mirë s'mujt e shnet. S'ka. Ja, kjo është e tmerrshme. Edhe se kanë ba se bajnë 300 vjet, veç në kjof me pas me ro, para e ty nevojë, dhe le bajnë diçka. E s'bajnë asnjë gjë, me Asnjë qiti mjeku më, po çka ka mjeku më nejnë ta marrë. Asnjë gjë nuk ka. Na del mjeku është për Thethin, për Rrogozhinë, për Shkodrën, Shkodrën nuk është, po me prit na, zotni jam na prit ne në Shkodër atje. Edhe kur je puna në Tamare pasha jetë. Del në Tamare shkon në Selcë në Vërmosh. Ku me e zanu doktorin? Doktor, doktor, më bërte tararararararara, si më morësh me ta. Po mirë më shumë jam vdekje, jam në prag të vdekjes unë. Po më nesër me më pas vajzën me fëmijë, a vajza me fëmijë, ka fëmijë nevojë, ka do shkoj unë mëre. Fëmija është jeta. Kur ke fëmijën ke jetën, kur s'ke fëmijë s'ke jetë asgjë se na tanë dheut jemi. Tanë do të na kalbin dheu. Po rregulla për kur gjë në botë nuk ka, absolutisht. Na rrimë në fshat, që burrë e gruaj të rrimë, atë thoç. Po. Vetëm rrimë to. Ndo që mojmë bakti, ndo që mojmë dërkucin, ndo që mojmë lopë, nejsen. I mojmë të tona, hom. Pa ha, mirë nejsen se s'na ka marrë kush me zor, po kanë ikë vetë. Shkojnë vetë, vajzat i kam martu me si gjithë bota. E këtu është shumë shumë shtirë. Për zotin, si bje kujt në mend për ne. E di. Zgjall me kësaj tokë. Ta Nuk i besoj. vjen kur kujt në mend për ne, se jem zgjall hiç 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 hiç. Bakti të gra. Po, tash edhe shteti, tash për shembull, i zoti i shtëpisë ka 10 fëmijë, nuk din gjë i zoti i shtëpisë çka bajnë fëmija me 10 fëmijë. Ti një në pashbuz vetit nuk din çfarë bën sa ti kin dush. Asaj s'ka çka bën. Edi Rama për shembull, Edi Rama kryetar shteti, nuk din çka bajnë populli. Se ty cakton ty e mua, Prandaj i e cakton këtë, të po. gjithë që të Ty, merren me të ty për gjithë. vetin, ti për Po, vetin, unë është për e vetin. vërtet. Edi Rama nuk i din. Më mirë, këta që Nuk i janë din vendos këtu, a kanë ardhur ndonjëherë edhe t'ju pyesin? Ata e dinë, ë? Po Normal. Thjesht për t'ju pyet ju që ore, çfarë keni nevojë këtu? Prit të zot, prit të zot rrezikun. A di pse Bërë, ndodh mos kjo? mos me. Se këtu në këtë fshat kanë mbetur vetëm këta të dy. E Po, kupton? na dy, po Dhe një nuk ju fshat. intereson. Prit Unë të këtë zot, mendoj. prit të zot. Kjo është kryeplak, ku a kërkoj shkon. Për shembull. U kam pas 30.000 lek asistencë, vetë, se jam sakat, unë jam sakat. Edhe Nëse burrin merr e maraku, sëmur. mos më la burrin vetëm, më ardhi kështu, dhe ky ka 70 vjet. Edhe vi me ta sa për qese, a tradita na ka le tradita ne mos më çërmon le na si tuj. Ja. Edhe i kena i bajmë gjanat për smarit, për shembull. E kena bon se A, si sa bajmë. fjalë e ma. bukur. Po, edhe i kena bon, po si bajmë ma. E kena qesa. Nuk Ishtu- rini dot pa Ishtu e kena punuar. rrit trupin tonë. na. Për zotën preshirë me dalë drita. Më u qua. Diçka me punu. Çfarë ore zgjohesh mëngjes? Veta, Jo. e, sa del drita, që i fillon drita me dal, vetë quhem. E çfarë bën? A? Çfarë bën? Pi një kofe, i diçka mrena aty, dalim për jashta. Çka do? Edhe punoni I thirr, kokën e I këto. thirra, me baj dru mu zia, i diçka mo. Si fshatari. Unë prandaj kënaqem që kam këtë Si emision se takoj fshatari, brezin si tuaj. fshatari, edhe tash ai tona po të thash shteti, s'muni kryen të tona. Ku din shteti? Ai din sa krye plak, ku din shteti Po e se ku di. jam unë? Hiç. S'di shteti se unë bela s'kam listë, as pak, as jam as pak e regjistruar, po bëj shembull. Do Ta me votosh? ka me ditë diçka ki me ditë, me bë A do diçka. votosh? A? Do votosh? Kam votu do të votoj deri që të vdes. Për jetën që është tash. Gjithë herë kena votuar. Ka do votosh. Ha? Po inshallah, do të votoj Edi Ramën. Po Edi Rama ti the çfarë që Ndo është gjithë çdo në bajnë ata do votoj. Ja, këtu është gabimi juaj. Pse? Ja. Po. Berishën, prit e zot rrezikun. Pse? Jo shoqe, jo E, po hajnë me të nana, Berishën. jo, e ke nanën. Berisha E është i ke mirë. nanën. E ka. E zot e pash nanën e vetin. Berish, kush ja e Berish, më. Ja jep, ja Veç i jep. psikopati. Berisha e mirë. Ja, shoqe, jo pas të vet, ja, ja, ja. Berisha me sono Pse ma. e krejna? Pse e kthyen mrap shtetin? O shoqe kur hini, vot. Kur hini demokracia, Mm. pse e kthyen shtetin mbrapsht, edhe çka la Enver Hoxha, e kthyen mbrapsht shtetan. E volle. Berisha tën veç shka shkatrun çka ke. Tën e shkatrun. Te tën e shkatrun. Jo, jo, për zotën për janë ta vëdoj. Kush ka të po? Për zotën, a s'ka leverdie me armë me mbro, Do as ta me marr mpresin. Meta, jo, Meta, eh? Meta. Jo, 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 pritë zot. As Meta, as kurrnja, veç je ky që është, edhe katër do A t'i e ke bëjmë. dëgjuar që tha Rama, boll tha u lodha me shqiptar, tha nuk dua të ma jepni votën, se ke dëgjuar, Ja, a? jo, se s'ma jepni nuk ka thonë, se kam një, po ma nepni. Ma nepni, më ka thonë. Kush thot mos ma nep? Vetëm ma jep. Ma e, qut, bra. Një shumë e mirë. Qut. Edhe, e, pas ka dhe Ja, pesën, shto. e por Berisha qa numër e ka? Ja, ja. Neshin. Ti qoj gishta si ti ka falë zoti, No, mos i daj. Rama e ka kështu, Rama e ka kështu. Uli pas të vjetë. Qoj gishta, Rama ka kështu. kështu, qoj. Jo kështu gishta, po kështu. Si qa thotë? Grosht. A? E ka Jo, kështu. Rama kur pa unë jetë durti. Por, Rama jo. ja, ja. Sa e ka kështu. Ai o grusht, o gisht, kështu, mi hap shputën. E, ke, ke, ke. Në kam Me këmbë përpjetë. Po mirë pas të vjetë, po më arë, a ma mirë për A e shembull. dëgjove qa të tha Po, për po, Ramën? me, Me e këmbë di. përpjetë. Ai s'di gjon çfarë. E pse zjarë? Mos ta merr diçka po flas, po shpjot zot. Ja zot ja kam qitë, sa si djali janë. Ja, ja, bëj lojnë, si qirë burri. Të gjitha do t'i japim, ai tha, s'kam gjënë. Më fal, ka të drejtën çdo kush t'jap mendimin e vet, se e ke qef ti Ramën, nuk do ta kemi të gjithë na. Jo, unë e kam në qirë. Bravo qoftë. Ha, jo, se kam Ai, unë kam qef. qef. Unë kam qef Berishën. Ha? Ja, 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 mos ja jep Berishën. Berishës do t'ja jap edhe unë jam 50 veta në Po familje. Berisha, s'ka fitua. Nuk ka fitua. Do fitoj. Ja, Do dhe një fitoj. Berisha, E, Ja. e në kjo se fiton Berisha, apo del këtë Të vi të vi, prap. me këtë Po, sërish. djalin, a? Po. A do vish? do vi. Si burrnesha. Po jo se fiton Berisha se nuk më E, intereson kush po e në- fiton, unë do vi Në të fito, takoj jo, ty jo, po. në fitofte Edi Rama del. Të vi. Atër të vi. Në kjo se në kjo se fiton Berisha, mos mos as kur kun duhet po. Po e fiton më i Ja. miri. Ma i miri Edi Rama. Kush është ma i miri? Tash me qit Po pse pashim, mo jo është Edi Rama? ai veç me qit pashim bukur me po. Pse Që Edi Rama mendon? ka shak. Jo, shoh që i ka ecë boll Edi Rama puna për Çfarë i zotin. ka ecë? S'ka pa qa bën, u kthe mbrapsht. Ti kthe mbrapsht, ai kthe mbrapsht, ky kthe mbrapsht. Ai muno me kthe marr, s'ka qa bën. Ashtu e? Jo, për zotin s'ka qa bën. A muno me fajse. kthe marr, ka puno për marr boll, po kur kthejnë Po, shumë Basha. sa mbrapsht, a? Basha për zotin për me, po mos o kol se bën nona nona për barkut. Mos o kol. Veç për me sënua sa është mos au. As Basha, as Berisha, as Ilir Meta, Jo, më vlla, as ka Komi. vendosur. Vetëm Edi Rama. E, kështu. Kur të shoh vetë atje do të bëj kështu me dorë, do të bëj Kështu do ta bëj. Kështu. Kështu. Çfarë ka? Me pre me me pre njerëz. Ku ka pre? Aperua. E ho, Ka marr, organet ja ka marrë tjerë vet. ka A, marrë. janë deklarata shumë të rënda këto? Një shumë ka marrë. Jo, ku e di ti? Ke prova? Kom prova. Ku i ke prova? Televizor. Tutëm, ku i kam. Në trupin tënd? Ka marrë ndonjë organ të ndryshëm? Jo, s'ka marrë, po ka marrë tjerë vet. Si ka marrë për në sytë, zorën qorë. Ai thash mirë. I ka marrë, e, i ka marrë zorën qorë për në sytë. Jo, jo. Po, e ke qatë ka marrë ti. A tjetër. Hajde bëjmë një foto. Zot, si e ka Kjo është lumë, vajza e kjo shtëpisë, po e kemi të martuar diku tjetër. Lezh. Lezh. Po pse e jep e, informacionin ku? E ofti zona këtë punë. Vanë të se vino. Jam më e gjata. Bo bo këtë kapelen lash në. Hip me fat me e kodrës lavrës. Ec, ec. fa- Ja ti fat, hip me fat i i futën grop qel. Mos më prek mua me dorë. Mos më ngacmo. Preksha për të mirë. Me t'ja fajnja. Për të mirë të preksha. Ha, po. Afro mo. Apo prit, apo të futem në mes, prit ta kapim E, një Po, e, burin. i tokon kësaj. Hajde pas të mirë. Që ka një, me ka një të bon foto. Hajde, hajde edhe ti. Në më të mirë. O mirë. vllaj, hajde. Apo s'ke që të bësh foto me na? Çka ka më çka ka si O, u knaqja për zotin. Jeni shumë të mirë. Faleminderit shumë për njerëzit që jeni. Roftë të mira. Edhe ju uroj shëndet. Të mora. Faleminderit. Të rroftë e mara shumë. Domethënë- Kur vjen rruga na i hena me dalë të vit. Ua për zotin, Jate. të be, ta jap kështu, të betohem, nëse unë më bie rruga Ha. vi këte, do vi t'ju takoj. Mirë, do të vish si T'ju me kanë takoj bash, dhe t'ju pyes si jeni. bash te nona jote. Si me kanë te nona jote. Faleminderit shumë. E Të kam të me marrë gatuar ne, pak ne, më shumë se merre jo ne. nuk i dua. Merre ne. Jo. Merre, të marrën ai. Pash zotin hajde hajde. Për zotin kam ngrënë, edhe nëse nuk do kisha ngrënë, ajo e di shumë mirë që unë s'kam turp edhe ha. Edhe thosha më jep bukë me vete, ça të kisha. Buka s'ka tërë kurkun. Të gacmova një çik më tepër se duhet, po unë kështu jam, kështu që E, Je mirë. Je mirë. Je Ti më mirë. gacmova. A unë gacmova më shumë. Edhe e di si është puna vetëm shëndet, asnjë gjë tjetër. Dhe S'ka. ë, më vjen shumë keq që ajo për shëndetin gjithmonë ne themi që të paktën të kemi një mjek, të kemi kujdesin shëndetësor po. se të zotit jemi e kupton edhe kujdesi Normal. çfarë ndodh, se dhe ka Zotit nevojë jemi njeriu. Tonë jemi zotit. Dhe shumë ë, shumë që themi janë larguar, janë larguar për shën, për qendra shëndetësore që s'ka mjek, Po. për ujin edhe për rrugët, se s'kan çfarë bëjnë atje edhe Me to që- shkolla. që Çfarë duhet do me bëjnë kanë ti bashkë gjithmonë, fëmijët po. aty? Në rrugë tash e kanë Ja. tash e kanë bo. Se kjo Ka qenë keq. Rroce kalit nuk ka mujt më dal para para 10 ditë. Ti vetëm ankohesh mor burr. Po më në ku duhet? Ha, Çfarë bo? ankohesh. Ankoj sa Unë duhet. thuaj, i thuaj, i them gjërat si janë edhe ke të drejtë. S'janë, s'janë fola. Do më jepni lejt ikin. Po po, po ikim deri te porta. Po ikim te, bash, po, se unë nuk ngatrova se E nga si u ma. puta. Jo, kalojmë rrugë. Mos e mundo babin që është smur. A? Mos u mundo. Jo, po ecim deri te portali. Deri te porta, po, po, sjellin. Dëgjoj, këto mos i pi se këto janë kështu, se bëjnë mirë për eh, zemrën. Po. Po. Mos i jep babin në ato, si janë të mira për zemrën këto. Këto edhe ne zuhet i pim. Pin shumë, pin po gaz. Dëgjoj, po rakin e pin këte, a? Ha? Rakin. Jo, jo, nuk dua. Jo, jo, thash a e pin kështu. Nuk e dua, jo. Rakitana? Po e dua. Rakitana po. Po, po, po shkojnë borë. E, pa zihesh në një çik me grua, zihesh? Ka jena, po, zena, ka Ja, jena. ja, kur. Ah, s'më treguar të vërtetën. Jo, për zotin, a di Pa. qa zenë? Veç për jetu. Për jetu, nuk atroshe ty dhe kur, kur. Ja, kur, kur, kur. Sa më bëhet qefi që keni këtë harmoni. Jetë kena martesë edhe pritë zotë. Harmonia është gjë kryesore. Ja, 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 kur. Me ka gjonë shumë, shumë, E, në maj në qershor kështu sa bukur është këtu, a? Bes sa bukur. Bes i vjen era si një kështu. Lule. Tash skandal, alo. Në faluri shko. Ua, sa mirë. Shkon për në rrjedha. Po, po inshallah. Hajde, hajde, Hajde. hajde. E s'non. Po po shkoj unë, po ti e vjen në të të kisha në ato no. Mos e lodh. më. Shurup thane, ta ke mo? Po, po. A do të shurup thane? Shurup thana? Ah, E ke për vet? po. Po, e dua. E don? E dua. E don? E dua. Qa janë këto të bëra nga duar? kështu? A me, me... Ej, Po ja u jap dorën e po vjen vojza. Hajde për qafoj. Faleminderit shumë. Drejt Edhe u gëzova Zotit, shumë që drejt takova. Zotit, Për Zotin. Ne, një po ashtu një. Njerëzit këtu. Kanë marrë njërin këtu, e kanë qenë koplik në Shkodër, në krah, e smurin, e kanë marrë në krah prej këtu, qenë në Shkodër, edhe ka marrua, ishte Tani më fal pak, pse edhe më përpara ka qenë ë, vështirë për mjekë vështirë edhe për për kështu mjekun dhe për çdo gjë. dhe ju merrni në krah? Kanë marrë në krah. Babë eme i këtij e kanë marrë në krah. Prej këtu e qenë në koplik. Sa larg për këtu? Prej këtu, 3 ditë, 4 ditë, Oh, tre Gjithë ditë kam. smuri në krah, në Gjithë krah? ditën smurin barrel, barrel i thonë ju, për ne Po, thonë barreli. nësh, ne thonë veç, Ëhë. kanë marrë këtu e quhen koplik. Edhe Edhe mua që jam jetu. Dhe mua që jam jetu, më ka marrë baba. Mas krahit, këtu e quhen Shkodër, dhe më ka qitë. Mas, mas vitit më ka qitë baba për Shkodër mua. Çfarë problemi ke pas me shëndetin? Jam kanë meningit tuberkuloz, më ka kapë në krye dhe ka thënë doktori kur më ka kur kam shkua, Mhm. më ka thënë, ka thënë doktori që 100 pështël, Po, 100 pështël. po. Dhe ke shpëtuar, pështim ka me dash Zoti. S'ka pështim. Më kanë Po, rasti katër rrallë. motrash. Katër motra para në mas tynet. Kur, kur kom dalë, prej Shkodrës, që më ka qitë baba, pas prapë në kraj, ka ardhë motra prej këtej, e mi broj atje, ka ardhë në ka nesh me kafsh, dhe më ka pru baban për parën, para vetë, në kafsh, e ka marrë te shpia. Shpia e është një shpia kuqe janë aty. Cila shpia është e jotja? Shpia e është një e A kuqe sa jo atje sipër. për te Sipër, lumit? Sipër, sipër, sipër. Hajde këtu. Qyre, e fundit është shpia embe. Ah, Shpia jo me kuqe. çatinë e kuqa. Po, me çatinë e kuqe atje. Është emja. Sa bukur e ke atje buzë aty. Po, Projt. një aty kem pas tokën, një aty kem letë. E mban mend kur të ban, të mbante baba në krah? Ja, jam kanë Ke 3 vjeç. qenë i vogël. 3 vjeç. Por thote, të kam qitë në krah prej atje e në mbroj, kem fjetë natë, nesër ka ardhë motra prej, në kënej, atje në kam nesh, në kafsh. Pra, babën, në mund, në maskrajt, E, në Shkodër, edhe... Çfarë jetë e vështirë ka qenë atëherë për zotin. Që bro? Që me bo? Sidomos ju zonat e thella. Është dasht mes 5 ditë me shkua e me ardhë prej Shkodrit. Kom, e gjasht, Si ka mundësi kanë qenë njerëzit aq të fortë atëherë? po i ka bo, punën me kënë të fortë. Në Se s'kan vërtet. pas që me bo. Tani janë bërë shumë delikat. më duket. Bukë s'kan mujt, s'kan mujt me prodhua. Kur s'ke bukë, që me bo? Me vra vetin, vra robt, s'ke si vret. Kanë shtet në atë kohë qysh, qysh t'ka lanë me, me lëviz. Ja. Ta shkoj në Jugosllavi për qef. Për pikë qefit janë kanë para javët në Jugosllavi. Kam Atëherë, do, kam do njerëz mit, mhm. shkoj rri ka i natë, kthem vi. Shumë mirë bën. I A natë, del po, i- shpesh në kor, në Ta marr, në Tamar, në Shkodër. ta marr, edhe djem kanë ta marrë. Çfarë bën atje? Të Për njerëz qef? e mi, kam njerëz të mit, Okej. kam djem të dojat, kam nusët e dojat, kam... Shkon mirë? Po, shkoj mirë. Ke marrëdhënie të mira. Po. Bravo. marrëdhënie të mira. Nga ta kam shumë marrëdhënie të mira, për përësisht. Shyqyr që qenë ka njerëzilliku, se është bërë tani kështu. Ë mora, më sollën pak raki tane dhe qa ishte? Shurup tane, si ja? Mirë? Si kalon? Kolegjian. Mashallah, djali. Goja. Si dritë. Legjani apo malsor tuaj ora? Malsore edhe martu me malsore, në shpejt. Shurup, a? Po. Tana. Tane. Edhe Ta me ujë, ndash e për një ashtu. si të duhet. të bën mirë. Po. Për çfarë të bën mirë? Është si ilaç. ë? Ndërsa këtë ta pinë në mëngjes esëll se është të pastron. Hej, di këto. Ë, Okej, n- në për te në shakave që kemi bërë, këta njerëz kaq të mirë, ë, më pëlqen kur i thonë njerëzit gjëra si janë edhe nuk përdorin ato filtrat, e kupton? Ne themi Jo, s'kem realitetin si filtra. është. Kjo kështu e bardha e bardhë, e zeza e zezë, dhe problemi kryesor që është është ë, pjesa e shëndetësisë, pra mjek, mjek, një infermier të paktën për të bërë një për apo Po, për të pas këtë një infermier. kujdesin ë, me pas më Zona. minimal. Me pas zona. Se kur mos paçi halle me shëndetin ë, të rënda, e kupton se normalisht Ashtu. njeriu do iki diku për t'u kuruar për më Po, mirë. po. Ë, këto janë ato që ne i folëm me njëri tjetrin. Unë thjesht faleminderit ju them që ë, më dha këtë energji kaq të mirë edhe më bë të ndihem si në shtëpinë time. Faleminderit edhe ju që keni ardhur. E presim prap Edhe edhe më mirë inshallah. oh, inshallah, ë, do vi pas zgjedhjeve mbase ka bërë diçka ndryshe. Pa shpasin e Tani ku bardhë. mbetemi këtu apo këtu? Jo, na një veshim një kështu. Mas qefit. Gjithmonë kemi me të kështu. Lere pas shefit ti, se gruaja jote ishte e bindur. Tha vetëm kështu.